Suda është elefant shumë i mençur, është 4 vjeç dhe është mësuar të pikturoj veten. Ndodhet në kampin elefantëve në Chiang Mai në Tajland. Suda nuk është një elefant i thjesht, ajo pikturon pas një problem të vetëm. Mund të shihni se sa i mahnitshëm është ky elefant që arrin të pikturoj, një situatë kjo jo shumë e zakonshme. Pikturimi dhe shumë aktivitetet të ndryshme në këtë park për kafshët bëhet me qëllim për të aktivizuar dhe gjallëruar jetën e specieve të cilat kanë vuajtur nga sklavëria.